Dajo, si a ke kaluar çnetani nga Shqipëria në Gjermani një herë, përpara se të kalojmë të gjitha? Dajana, un kam 2 ditë, kam 2 ditë që jam nisur nga Tirana dhe kam mbritur në Gjermani, në Myni. Ju tashmë e dini, familja ime është stacionuar në Myni, duke patur 2 goca binjake dhe çunin. Ato janë me punë, me letra, me dokumenta dhe un ato ndodhen në krevat në këto momente dhe po më shikojnë në krevat. Pikërisht janë dashuruar me stacionin tuaj dhe me programin tuaj të mbretërisht. Faleminderit shumë.